الحمد لله الذي امتنى لعباده ببعثة الرسل ببعثة الرسول الصادق الأمين فأخرجهم به من الظلمات إلى النور. أحمد سبحانه حمد أولياء المتقين وأشكر شكر عباد المؤمنين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ترك أمته على منهج الواضح للمسلمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلنرم الله سيزده هر حدكت خو تمالت الجماس ما فلنرم جي تفن غدم الله كريوه ست جلسيس صلاة السلام كم بربورج جثمون في جون بغمبيرتون عليه الصلاة والسلام se për çdo selam dhe salat, pejgamberi jon alayhi salatu wasalam pregdoi se nga 10 herë Allahu do të na çojë më tepër dua dhe lutjet pejgamberit ton alayhi salatu wasalam. E mos treguam me koprac, koprac sa që përmendet emri pejgamberit ton alayhi salatu wasalam. Lavdrata selamet familjes tij, shokëve tij, gjithë besimtarëve musliman që ndjekin rrugën e besimit të drejtë islam. Të nderuar besimtarë, a shumë ishtë falem e beligjerat në kaluar, të vazhdojmë me beligjerat, se jemi krenarë të flasim, të kaluar qaste me jetën e pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, me mësimet e ti, me gjitha të që përjetoj pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, dhe dua të alëm breze dhe pasnere, njohuri, dije, se çfarë ka qenë dhe kush ka qenë pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam. Dhe flasim për këtë pejgamber që Allahu e plësoj në gjitha format që i takon një krijese dhe një njeriu. Andaj Allahu shumë gjëra për pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam ka përmendur në Kur'an. Për këtyre që përmendin dhe lavdroi Zotin Kur'an është ma dalla sahibuku wa ma ghawa. Shoku juaj pa Muhamedit nuk është larguar nga rruga e drejtë dhe nuk është i devijuar i humbur. Mbështetje e fuqishme për Zotin se rruga që fton pejgamberi jon alayhi salatu wasalam është rruga e vërtetë dhe asaj duhet i përmbahen. Tjetër lavdërim, Zoti përmend në Kur'an: "Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a", zemra nuk e mohoi atë çka e ka parë. E lavdëroi zemrën e pejgamberit dhe sallallahu alajhi wasallam nga të gjitha aspektet si organ njerëzor dhe frymëzim për punë të mira që i bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tjetër lavdërim është: "Ma zagha al-basaru wa ma tagha", bamrë kodit më madhështore të Zotit të vetë. E lavdëroi Zoti shqimin e pejgamberit alayhis salam, të cilët Allahu ja mundsoi me shpirtin e tij të shohë mrekullinë e dunjas dhe mrekullinë e ahiretit. Çetë lavdrim është wa ma yantahu anil hawa, nuk flet nga hamendja. Lavdron Allahu të folën e pejgamberit alayhis salam, atë të folën që nuk vije më pasti, më artikulues dhe më mirë folës se sa pejgamberi jon alayhis salam në tërë historinë e njerëzimit. Tjetër lavdërim i Zotit është Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, e mësoj atë një melaqe me fuqi të madhe, me inteligjencë të lartë, u paraqit në formën e vërtetë kur e pa pejgamberin sa pra Xhibrilin alayhis salam. Pra Allahu ja lavdëroi dhe mësuesin Xhibrilin, melaikën e zgjedhur të Allahut, për zbritjen e shpalljes së Kur'anit, po edhe shpalljeve të tjera që i ka zbritur pejgamberëve më parë. Çetë lavdërim Allahu i bëri والذين معهم اشداء على الكفار رحماء بينهم, ata që janë me të rashok ashab e pejgamberit janë të ashpër ndaj jo besimtarëve të mëshirshëm në mes tyre. Ja lavdëroi shokët të cilët e ndihmuan në kohrat më të vështira pejgamberin alayhis salam, i u gjendën pranë deri në vdekje pejgamberit ton alayhis salam. Ata janë sahabët që duhet i dojmë me gjithë shpirt çdo njëri prej neve, sepse është pjesë e imanit, besimit, me i dashur shok pejgamberit alayhis salatu wasalam. Tjetër lavdërim është innaka la'ala khuluqin adhim, ti Muhammed vërtet je në një shkallë të lartë të moralit. Këtë profet Allahu po e lavdëron në Kur'an dhe po na paraqet mostrën më të mirë të një njeriu që ka frymuar ndonjëherë në tokë. Në rrugën e së dallë, këto ishin fjalët e Allahut që i ka thënë për pejgamberin tonë, për vullin e tij, të shekmis Muhammedin alayhis salam, që po ne mbetet gjithnjë yrneku më i mirë që duhet për ditëshmërinë tonë ta ndjekim. Por i vetë vetëm
disa pjesë të tij apo adhurimeve, sepse ka shumë musliman të ditëve të sotit që bien ndesh me vetë mësimet e profetit ton, kur ata thirrën në emën të pejgamberit ton alayhis salam. Sepse ata jetën vetëm pas një jetës së profetit ton, dhe disa pjesë tjera të jetës i lojnë anas. Shembull, disa jetën vetëm pas lezimit dhe mësimit, disa vetëm pas Kur'anit dhe mësimit të ti, disa vetëm pas namazit dhe faljes të ti, e disa vetëm në nëzitjen e pejgamberit alayhis salam për jihad, për luftë. E që bjen këto dëshira, këtë tjene ndesh me vetë mësimet e pejgamberit alayhis salatu vesselam. Sepse po të ishte ashtu, muslimanët e dobët të sotit që mendojnë se pejgamberi alayhis salam ka folë vetëm për luftë, jo gjë tjetër, e kanë gabim shumë. Sepse ai kur ishte pejgamberi ashtu, kur ishte në meydanin e luftës, ishte trim. Po në çastin, deri në çastin kur fillonte lufta, pejgamberi alayhis salam donte me gjetë rrugë tjera me armikun. E kur mbeti opcion i vetëm lufta, atëherë ai përmbaj luftës dhe vendosi rregullat përpikta apo rregulla strikte që duhet i përmbajshin muslimanët në luftë. Saqë në gjitha luftat e pejgamberit ton alayhis salam nuk përmendet asnjëherë që ka pas pordonim të armikut në çfarë lloj forme të mundshme. E ka ndaluar çdo lloj torture ndaj armikut. Përkundër asaj, që thirrën shumë musliman të rrejshëm ditëve të sodit, se po i përmban mësimet pejgamberit ton alayhis salam në luftë në xhihad. Ata vrasin musliman vetë se i takoj partisë tjetër, vetë se i takoj grupës apo racës tjetër. Vrasin gra fëmijë dhe pretendojnë të ndërtojnë shtetin islam në thojza. Sa për informacion, këto që pëndodhin sot në botën islam në përgjësi, fjale është në luftra, asë në luftën e dy botërore nuk besoj që ka ndodhur. E pastaj, bota, laike, jo islame, si tek ne ashtu në barë botën, me nëzi pret të jetë figyrë të shëmtuar fejës son islame, për nga meri tonë të dashur dhe musliman në përgjësi, me vetë fajnë e musliman. Ndërsa, botës duhet të tregohet se pejgamberi jon alayhis salam gjatë kohës që ishte pejgamber për 23 vite, 13 vite u ka mësuar njerëz të besimit në Mekë. Ndërsa për 10 vite tjera, pejgamberi alayhis salam ka bërë vetëm 23 luftra dhe 70 ekspedita luftarake. E që në këto kreta jenë vra vetëm 861 njerëz. Prej tyre 625 jo besimtarë. Vetëm kaq janë vrarë, më shumë nuk janë vrarë. Të ndërruar besimtarë, ky ka qenë pejgamberi jon alayhis salam, jo një vrasës, jo një gjakpirës, por ai ishte profet dhe thirrës për në rrugën e Zotit. Por ta forcuar edhe më tepër këtë term që do flasim, po sjellim një shembull kur pejgamberi jon alayhis salam në luftën e Uhudit i u vran shumë shokë, bile prej tyre edhe Mija, Hamza radhiyallahu anhu. Në këtë betejë, në këtë luftë, pejgamberi alayhis salam i u çau dhëmballa. Dhëmballa edhe gjaku i bi i tij, i pejgamberit alayhis salam, pikonte. Rrit te gjaku, kur e pan ashabët e pejgamberit alayhis salam, than ya Rasulullah, law du'ita alayhi, fa qala inni lam ub'ath li'ana, walakin bu'ithu da'iyan wa rahma. Allahumma ihdini ihdi qawmi fa innahum la ya'lamun. I than ya Rasulullah, sikur ti lutesh Zotit kundër tyre. I tha pejgamberi a.s. Unë nuk jam dënguar si malkues, por si thyrës dhe mshirë. Tha, o Allahu jem, u zoje popullën tim, se ata nuk e dinë. A ku ka më bukur se kaqë? A mundet kush tjetër mesh një pejgamberi, si kur profeti jon a.s. ti thot këtë fjalë, në qastin më të vështirë të jetës e ti, ky po vranë në shokë, ky ka vranë migja, e gjaku po i shkon, po i rjerë të cvërrenë. Në këtë qaste që edhe kodra nuk dëran, edhe toka shpërten, edhe uj i vlan, edhe akull i shkrijet, edhe mendja trazohet, edhe det i shpërten, edhe qijem i kriset, edhe gjeheneni i vlan, por që e le gjeneti për te dhe për atë që mësojnë prej ti për pejgamberi tonë, alejhi salatu vë salam. Ishte po këti pejgamber, alejhi salatu vë salam, që ku në qastet e hijretit, Habbar bin Aswad, ishte një jo besimtar, edhe muslimanët kishin fillu me ushtën ngull në Medine, dikush grup, dikush vetë, e qika për nga mbejët e lësratu sëlam me emrin Zeynep, kishte i devës dhe ishte njës për Medine, ishte shfatzan, edhe i doli që ki habbar për nësër të para, edhe nali, e kapi devën,
edhe nuk e lëshonte me erë zderën, ndërsa kjo ishte ripën mbi derën. Ai e goditi çikën e pejgamberit në sallallahu alajhi wasallam, edhe ajo ra prej derës. Po kur ra prej derës, ra në guri, e upi vetin, edhe ja botoi fëmijën e çikën. Kur dëgjoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë rast, u mërzit shumë, u pikëllu shumë. Nëse ky Habab bin Aswad e dinte për mëshirën e pejgamberit e Islam dhe për personalitetin e lartë që kishte pejgamberi jon alayhi salatu wasalam, shkoi te pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe kërkoi falje, dhe pejgamberi jon alayhi salatu wasalam para gjithëve ia fali këtë çaj e bëri. Ky ka qenë pejgamberi jon alayhi salatu wasalam. Kët duhet t'ia tregon botës e këtu kemi ne pikën më të fortë, sepse kjo është edhe feja jon, e jo ajo të cilën e çet televizion, e çeset media sot botë e sulmohen muslimanët në formën më të keqe të mundur, sepse kinë se pejgamberi jon alayhi salatu wasalam ka qenë qetër dhe islami është qetër. Për fund, gjithë ata cilët dëgjojnë, lexojnë për jetën e pejgamberit sa e kanë përbosh të shkojnë pas sinëve, ndërsa për ne është të lumt që ne mësojmë, lexojmë, dëgjojmë e kalojmë kohën me jetën dhe veprat që na i la mas pejgamberi alayhi salatu wasalam, që i lexojmë ato që ja lexojnë generatorët e treja që dinë për fejen tonë, për pejgamberin tonë.